Andaj kjo është një mbretje për ata. Përpos respektimit, Igli ka një tjetër koment. Është duke cënuar të gjithë këtë ai po cënon hetimin, po Shaban Morseli po cënon hetimin, ai pse nuk ndalohet nga policia ndërkohë? Me as informacione sa kam, thashë në takimin që ka bërë me djalin e tij në Burg, e gjithë bisedat që ka komunikuar me djalin e tij në Burgjet e Kosovës, merret me audio dhe me zë dhe është zbuluar që ky person e di të vërtetën dhe mendoj që së shpejti do të merret në pyetje nga autoritetet kosovare, se ky po pengon të zbardhën së vërtetë, po kryen një vepër penale. Po pengon zbarnjës së vërtetë dhe po mbron një kriminal djalin e tij. Djali i tij është një kriminal. Ata persona familjarët e janë marrë në pyetje, janë marrë të gjithë në pyetje familjarët. Janë në të njëjtën linjë të mendimit? Nuk kanë pasur, ka pasur edhe kontradikta në dëshmitë e tyre sepse ka nga të dyja familjet, nga familja Morseli dhe nga familja Ademaj, përveç lidhjes së Liridonës me Naim Morselin, kanë dhe lidhje të tjera krushqie me njëri tjetrin. Dhe prandaj dhe e vërteta është tentuar që të mos dalë në media dhe për këtë shkak mendoj që të dyja familjet e dinë të vërtetën dhe po tentojnë ta mbajnë të fshehur për shkak të për të ruajtur edhe respektin ndaj Liridonës, e cila u vran në mënyrë të makabre dhe të ishte një nënë e pafajshme, e cila me dy fëmijët e saj në darkën e saj të fundit ku nuk dinte asgjë së bashku me bashortin e saj aty në restorantin ku po darkonte për herë të fundit me fëmijët e saj kishte vrasës në autorin. E kupton se çfarë krimi makabër kanë kryer këto, janë një grup i strukturuar kriminal që nuk do ndalë vetëm me këto katër persona, pra me Naim Murselin, i cili është organizatori, Tom Dodon, i cili ka shitur armën, Kushtrim Kokalla, familjarët tjetër i cili ka organizuar dhe ka ndihmuar të lëvizin nga ngjarja, sepse ishte një pjesëtar i FSK-s, e ka lidhur me Granit Plavën, i cili është ekzekutori, por katër persona të tjerë të përfshirë, të cilët e kanë shtyrë Naim Morselin dhe ky ka qenë i përfshirë me këto persona në afera të ndryshme, ka pasur lidhje të ngushta me këto persona që kanë kryer këtë krim makabër, të cilët duhet marrë ndërmimin e merituar. Dhe më e rrezikshmja është heshtja e familjarëve, nëse ata dinë diçka. Në autoritetet mendoj që në autoritetet hetimore zyrtare disa nga familjarët e kanë thënë të vërtetën. Kanë dëshmuar dhe hetimi në Kosovë pa avancon, prandaj po them do ketë dhe urdhër arreste të reja nëse autoritetet kosovare, prokuroria e Kosovës, hetimi në Kosovë do ketë vendosmërinë e duhur, seriozitetin e duhur për ta zbarruar këtë ngjarje edhe për personat të cilët kanë rëndësi pak apo shumë, janë pak të fuqishëm apo shumë të fuqishëm, duhet të marrin dënimin e merituar për këtë krim makabër kur një nën 30 vjeçare u vran në mënyrë makabër, mor jetën në mënyrë Çnjerëzore që as nuk mund ta mendosh dot në sy të fëmijëve të saj. Ndërkohë si është duke u mbrojtur familja e Naimit, duke qenë që në media ka qarkulluar dhe informacion që po mbrohen me policinë, me forca shtuara policore. Po, kanë marrë mbrojtje. Do kalojë te zoti Gjoka për të kuptuar se si duhet mbrohet familja. Kanë marrë mbrojtje sepse ligji në Kosovë parashikon ku kanë ngjarje të tilla, familjet e dy krahave merr në mbrojtje që të mos ketë dhe konflikt midis tyre dhe është procedurë që ndiqet në çdo lloj ngjarje kriminale të njëjtit rast, por do të theksoj faktin që ka pasur edhe një ngjarje në burgun e Kosovës, në burgun e 40 të quajtur, ku ndodhen edhe tre të arrestuarit së bashku me Tom Dodon, i cili u arrestua 2 ditë më parë dhe sot është ndër masa e sigurisë për këtë arrest në burg për 30 ditë, ndaj vrasësit ekzekutorit Granit Plava ka pasur tentativa nga pjestarë të tjerë të burgut, pra të burgosur të tjerë, për ta sulmuar dhe për ta dhunuar për ta rahur, por ka ndërhyrë me njëherë siguria e burgut dhe nuk është dhunuar, por pra ka pasur tentativë, nuk është dhunuar. Nuk është dhunuar, sepse publikisht babai i tij me këtë tentativën që me të drejtë duhet thoni që po e mbron djalin e tij sa të mundet për ta mbrojtur, ka thënë që e kanë dhunuar dhe këtë gjë e kanë të faktuar. Sepse do e faktojë. Nuk është dhunuar. Tani drejtori i burgjeve të Kosovës doli në deklaratë zyrtare dhe tha që ka pasur tentativa nga të burgosur për ta dhunuar autorin Granit Tavën, por është ndaluar nga siguria. Zoti Gjoka, si duhet të mbrohet familja e Naimit gjatë gjithë viteve në vijim tashmë, sepse ata kanë shpallur që do të hakmerren ndaj tij? Si praktik që zbatohet kudo, në ditë të parë, ndoshta, do të ishte policia ajo që të mbajnë të mbikëshiri ose të kujdesit i ruje, po dhjo që si është prajim dhe dhe deri një farmase, shtu do të ndodhë, por më pas, ka lu një shprehet qartë që atë nuk ka për të meru i policia të në kohën, ajë du të fshet vetë, du të fshihet. E thot kanuni, hasmit thot që i ke përsh, të fshehmen, largimin, ja ke përshëtur, jo të lujtë me nditën. Ato du të din vetë, të fshihen dhe s'ka nevoj të iru i policia. Ami policia do i ketë mikëshire, në dyrë. Edhe këtu pasaj... Për shumbull, babaj Naimit ka thënë që letë më vrasin. E ka këtë thjesht një teori që e hedhë në ajer për të mbrojtur të gjithë, ndoshta gjendjen edhe emocionale të popullit
për të bashkuar me sado pak dhimbje, se nuk besoj që ka mbetur një njëri që të ketë dhimbje në për Naimin në këtë mes. Po, babajt e Naimit ta kam parë një radhë. Po, si e shikon në deklaratën e tij? Ta kam parë diku në deklaratën e tij në televizor, por kjo nuk mjafton me thënë babajt e Naimit. Ai vërtet tregon pendesën, tregon keqardhjen, ngushton dhe familjen, atë natë nuk duk keq, por me gjithë atë kjo nuk mjafton. Ai duhet të shprehet më qartë dhe mbi gjitha të hesht dhe të kaloj në heshtje këte nuk e fshehur nga gjakmarja. Tani, muë nga i vim duke studiuar të shimë nga këto që informacione që ne kemi dhe ju, muë duke të njeri shumë kompleks. Dhe ki njeri kompleks të thëja problematik. Ashtruas. Që në bisnesin e ti, në mardhanit bashkërtore që janë reflektu një framyre, ke me ndarjen e bashkërtit, ke me tendencen dhe me bashkimin ma dhun të bashkërtore që ato kanë treguar. Nisë, ata jetunin në distansë, apo jo i glim? Në prezens të fmive, dhe që tregon një moshtë, një vrasës gjakftoft, që di të organizoj kash gjatë, në mënyrë kash komplekse edhe azgjësimin e bashkëshortës ti, një gjakftoft para fmive ti, para bashkëshortës, para vrasjes, një largim i ftoft, nuk e zanë vend në për hotelet, nuk e marrë fmit. I kemi parë të gjitha këtu detaje dhe kam përshtypjen që nuk kam mbetur detaje pa u thënë për Naimin si personazh. Ndërkohë, unë do të pyesja pak Iglin nëse kjo ngjarje ka filluar që në vitin 2019, kur ajo ka kërkuar divorcen. Pra, gjatë këtyre viteve, a mendon nga gjithë ngjarja që ke ndjekur në gjykimin tuaj personal dhe si gazetar për Revistën e Kronikës, a mendon që e ka mbajtur peng Liridonën ose edhe ajo ka qëndruar peng i këtyre viteve sepse e pati një arsye që ka kërkuar divorcen në 2019-ën? Duke bërë një analizë të thjeshtë, pra në janar të vitit 2019 i ka kërkuar divorcin, Liridona, dhe më pas në shkurt të 2020-ës, proceduarët e divorcit nuk kanë vijuar dhe është ndërprer, pra në Suedi. Kjo të regon që ka pasur një krisje me disë qiftit, ka pasur probleme me styre, por edhe lënja më pas e divorcit për të mos u zhvilluar, të mos u kryer divorcit, të regon me aqë sa mund mendoj dhe analizoj që ka pasur dhe palë të treta që kanë ndërhyrë. E kanë detyruar. E kanë ndërhyrë dhe kanë detyruar që divorci të mos kryhej. Dhe mendoj që nga ajo kohë, deri më sot Liridona ka qenë nën presionin e bashkëshortit të saj, ja ka mbajtur nën presion Liridonën, ka qenë një marrëdhënie thjesht sa për sy e faqe, dhe Liridona ka jetuar me një njerëz i cili më pas u kthye edhe në vrasësin e saj. Mendoj që gjatë gjithë kësaj kohe ai ka menduar si të shpëtoj nga bashkëshortja e tij dhe më pas e thashë edhe më parë, Liridona u vra për të ndaluar që të mos dëshmonte ato çfarë dinte. Për Naim Urselin dhe për personat të tjerë, ka dhe personat të tjerë të përfshirë. Naim Urselin mere me aktivitetet të paligjshme, sepse të gjithë pasurinë që kishte ky person, kishte kryer me aktivitetet të paligjshme, me lidhje që kishte me personat të njohur, duke madje i merrte edhe para borx biznesmenve të njohur. Sepse në këtë studio është thënë që Naim Urseli ka para borx. Dhe me sigurimin e saj ndoshta do të shlyhen tek këto para borx. Nuk mendoj se është e vërtetë kjo, sepse sigurimi i Liridona Ademit apo një personi në një qytetari të Suedisë, i cili ka shtetësi suedeze, maksimumi që mund të shkojë deri në 500.000 euro. Këto e kam konsultuar me avokatë, të cilët ushtrojnë aktivitetin e tyre funksionin në Suedi, por edhe me gazetarë suedez, dhe varet nga pagesa që bën për pagimin e siguracionit. Nuk mendoj se Naim Murseli ka paguar siguracion kaq të lartë për Liridonën, se ajo vetë kuptonte se pse ky po e paguon këtë siguracion kaq të lartë për këtë, duke qenë vetëm 30 vjeçë. Ndoshta se ka kuptuar, siç nuk kuptoi. Duke qenë vetëm 30 vjeçë. Dhe nuk mendoj që ka qenë siguracioni arsyeja që Naim Urseli e ka vrarë bashkëshortin e tij, sepse ai kishte mbështetje të personave të tjerë të pushtetit që kishin para që e ndihmonin, siç ishte edhe Bexhet Pasolli, i cili e ka ndihmuar me para Naim Urselin. Do ta themi të vërtetën troç, madje një dëshmi dje, gazetari i njohur Milaim Zeka publikoi në Facebook një bisedë të një biznesmeni, të një personazhi në Amerikë me Naim Urselin, ku ky i fundi kërkonte para borxh dhe i thonte se i ka marrë 30.000 euro borxh. Bexhet Pasolli, i kërkon të borç njerëzve, i mashtronte, i merrte lek borç dhe për këtë arsye mendoj që ky person të gjithë aktivitetin, të gjithë pasurinë e tij e ka pasur të paligjshme dhe me ndihmën e personave të tjerë përfshirë në afera të shumta korruptive, por jo vetëm, ky bënte një jetë të shfrenuar dhe e ardhur një moment që bashkëshortja e tij Liridona ka kuptuar mënyrën e jetesës së tij të Naim Urselit, edhe personat e përfshirë në këtë
grup dhe mendoj që është ndaluar të dëshmonte të thonte të vërtetën, sepse edhe personat e tjerë kishin interes që Liri Dona të mos fliste. Kishin interes të ndëmingojnë Liri Donës. A ka qenë herë tjetër pjesë e dyshimeve policore Naimi? A ka qenë pjesë e strukturave të policisë? Nuk ka qenë, nuk ka qenë asnjëherë. Nuk ka qenë edhe për shkak të postit që ka pasur, ka qenë këshilltari i presidentit të Kosovës, Bexhet Pacohet në vitin 2017. Asnjëherë akuza, asnjëherë dyshime për të. Dhe nga informacionet që un kam për Naim Urseli, autoritetet në Kosovë kanë dërguar letër porosi në shumë vende, edhe në Shqipëri kanë dërguar letër porosi. Madje në deklaratën e tij babai i Naim Urseli, Shaban Urseli, tha që djali i tij do bëhet edhe investitor strategjik në Shqipëri. Pra, deri këtu kemi shkuar. Pra, ai di të vërtetën, ai di shumë babai i Naim Urseli, Shaban Urseli, ai di shumë për djalin e tij, për jetën që bën djali i tij dhe mendoj që djali i tij është pasqyra e tij e vërtetë, sepse ai po gënjen, nuk po tregon të vërtetën. Nëse ai thotë të vërtetën, atëherë ky person është i penduar për krimin që ka kryer djali i tij dhe po jep me dënimin e merituar, po ai po e mbron. Thotë gjysma të vërteta, siç tha që ka qenë në tentativë për të bërë investitor strategjik në Shqipëri, madje sa që mund të kenë shtyrë dhe personat të tjerë. Pa dhe deklaratën që mund të kenë shtyrë personat të tjerë. Tregon që është një grup i strukturuar. Pra e di të vërtetën. E di shumë mirë të vërtetën. I folje në vetëdijshmëri. Janë dërguar letër porosi në Suedi, edhe në Austri, edhe në vendet e tjera ku dyshohet që Naim Urseli kryente aktivitet të paligjshëm për hir të personave të tjerë, në grupe të tjera, edhe për njerëz të tjerë të rëndësishëm, jo vetëm për këtë. Ky i dilte garant. Dhe a mendon se po e të gjitha pistat? Po. A mendon se mund të vritet Naim në Burg? Nuk e mendoj, sepse duke parë të deklaratën e drejtorit të burgjeve të Kosovës, ditën e djeshme, tha që është rritur siguria në burgje, pasi është një çështje shumë e ndjeshme. Na ka thonë ditur të tërë opinionin publik në Kosovë, Shqipëri dhe në barë jashtë nesh, në gjithë botën. Është gjaje shumë e rëndë, është makabre, dhe për shkak të ndjeshmërisë, po ruan në kushte shumë të larta sigurie, të katër personat e arrestuar në Naim Urseli, organizatori vrasjes, Granit Plava autori, Kushtrim Kukalle bashkëpunëtor dhe Tom Dodë, tek i cili kam blerë të armën, dhe nuk mendoj që do ketë raste dhune në Burgun e Kosovës për shkak të dëshmërisë që ka çështja. Zoti Gjoka, mendoni ju se mund të vritet Naim Urseli në Burg, referuar dhe rasteve të tjera, ka pasur gjakmarje deri në Burg? Sigurisht edhe Burgun dhe të burgosët i qujmë kështu të tërsin e vetë diska të rëndon. Po dhe atje ka njërës të pënduar, ka njërës mund të thëja shumë të mirë, pavarësisht asaj që kanë bërë. Dhe ambienti, përgjësia dhe i burgjeve tona, edhe atje në Kosovë, është i tillë që njërës si Naimi i urrejnë, i rrethojnë, i kritikojnë, ju kërkojnë lëmëri, pse jo ndoshta. Nuk është çështja nëse të dhunon dikush për ndoshta për ndjeshmëritë e ngjarjes. Ideja është a mund të shkojë, a mund të shkojë gjakmarrja deri në Burg? Kjo është pyetja ime. Po, jo, herë unë desha të të pjesë, nuk është pak të pjesë. Prandaj kujdesi i policave dhe punojësve të burgjeve është kjo. Po. Nuk shihet edhe kjo, po nuk besoj që shkohet deri atje, sa gjakmerët, bëhe gjakmarrje në Burg, porosisë dika tjetër, kjo pala tjetër, ku dyse qfarë, kjo i përket një kohë tjetër, nuk besoj sa është problemi. Problemin konsideroj unë, se kam e fije praktika dhe eksperiencë, problemin e konsideroj unë, në momenti që shkohet të njërës të tjilë, shkohet dhe kanë një ambjent caktuar në burgjët, ambjent i atyre burgjët u kundra vijet, është një problem i madhë. I vrasi me pagesë, është urejë kudo. Është njëri që urejë edhe të burgosit në vete urejë. Absolutisht. Pra nuk me ndoni se do të ketë vrasje të Naimit? Nuk pesoj tani, nuk pesoj, nuk shkohet dhe një përte, shkohet. Nuk pesoj, nuk pesoj, duhet pesoj. Nërsa ai Naimi, si njëri gjakftoft, unë desha të ndone pak ke pola atret. Po, ndalemi. Që kanë ndërhyrë për të mos ndodhur divorci nga 2019 deri në 2020. Pola tret, gjykata ndoshta? Te pola tret, te kjo edhe kjo pola tret kushto qoftë ai, njerëz diabolve do të jenë sigurisht, por nuk e kam thënë të tyre. Sepse çdo ndërhyrje që bëhet për një divorc të shpallur, pastaj bashkimin e atyre që duhet të bëjnë divorc, bëhet me disa kushte, bëhet me disa garantues, në bazë kanunit, por edhe në bazë logjikës, në bazë të mos shoqme, që të mos nëllit ma. E ka lani fje edhe unë kam besimin dhe se pala tret që ka nërhyra tje, mos tjetë
implikuar. Zotë Gjoka, më lejo të bëj... Kanë ndërhyer në gjyq. Po, Igle. Kanë ndërhyer jashtë gjyqit, që thotë mos vijojnë divorcin, jo në gjyq.